Bruxelli para lajmëron shtetet antare që duan të prezantojnë më vete certifikatën e imunitetit nga koronavirusi, se do të përbalen me një mori problematikash nëse bloku do të dështoj në krimin e një sistemi të përbashkët. Nëse të politikisht, zjedhe teknike do t'jen gati në ko, nëse jo rezikojmë fragmentarizimin rreth e Europës. Do të rezikonim të kishim një sërë dokumentës që nuk do të ledzoshin apo verifikoshin në shtetet të tjera, dhe gjithashtu për hapjen si të virusit, ashtu dhe të mos besimit të qytetarve. Bashkimi Europian synon të prezentoj një certifikat të përbashkë digitale për të lejuar lëvizjen e turistëve gjatë verës, por ka mos marveshje për qështjet si kosto, privatsia dhe aspektet teknike dhe shëndetësore të sistemi të ri. Komisioni propozon një mjet që do të letsoj lëvizjen e lirë rrëth bashkimit e që do të lëshojt dhe pranojt në të gjitha shtetet antare, duke lejuar qytetarët të uhtojnë në mënyrë të sigurt dhe pa diskriminime. Vende që mështetën tek këturizmi të tila si Italia dhe Spanja duan të lëshojnë certifikatën sa më shpejtë jetë mundur, por hezitimi i shteteve verjore dhe gjithashtu procedurat e gjata të Bruxellit, po i detyrojnë të gjenë vetë zidhjen, dërsa bloku përbalet me valjën e tretë të pandemis dhe me nivel të ullët të vaksinimit, Skeptikët thonë se diskutimet për i filimin e udhëtimeve janë të parakoshme.